jemi në Gjambo. Përshëndetje, sot do ta vizitojmë Gjambon në Mitrovicë. Okej? Okay? Hadi në shkojmë. Ecni. Përshëndetje, do ta vizitojmë Gjambon në Mitrovicë. Në rësh kujtës. Jo. Bashk. To Ana. Pret. Erza dhe mas mirë. Lëres. Që ka pëngojnë ato? There që ty. Qika? Që ku e shku me ty, hajde? Ama të këshyri? Cëllat ka pëlqyllër e s'ty? Ama? Dhe që shumë bëllë. Lise e bëllë në ta. Lëres, a jenë shtu? A jenë shtu, Lëres? A të thejen? A jenë shtu? Qysh qelet?
Ok, haide. Hát jött utó, anyépja? Yes. Subscribe to you can have been a jumbo, like, share, and subscribe.